Pas 14 vitesh të dashuruara Edlira Mara dhe Alba Ahmetaj u celebrua në martes. Për hapin që kanë hedhur i referohen nenit 53 të kushtetutës se kushdo ka të drejtë të martohet. Por kodi i familjes në Shqipëri nuk e një martesën brenda të njëjtës gjini, por vetëm mes shifteve heteroseksual. Qytetarët e Vlorës e shikojnë as pak të pranueshme faktin që në Shqipëri të martohen persona të së njëjtës gjini. Madje, ata theksojnë se kjo nuk është as në traditën e shqiptarit, por as në traditën e një familje të shëndosh që shqiptarët prej shekujsh e kanë patur të tyren. Një traditë që me sa duket me këto fenomene do të zbehet nëse do të ligjërohen. Martesat brenda të njëjtës gjini. Kam qenë do martesa më jeni. Ne kemi shart fem për shumë të rjedhën, po dihë pas ka pas mirë edhe. Po ku shikojnë që katolikët tani në pas ka miratuar martesat gej, kjo është skandal. Është prishur kultura mira veçare e njerëzimit. Kjo është një... Ata kërkojnë të drejtat. Ti mbajnë të drejtat së drejtë që në kanë që i kërkojnë me demonstrim, neve gejt. Së më burën ta që janë të regullë, më burën gejt që janë me... Si sira jo të mira morale, shokerore, të njerëzimit. Unë këtë kam, së më përqenë fare. Të bëjmë punë në tyre, ne mos të nga zbojnë. Kultura dhe tradita njërzore në përgjësi dhe në mënyrë të veçantë Shqiptaria nuk e kanë onepsur këtë gjë. Bile fyrja me madhe që i bëjnë njëri të dibullizimi ishte vetëm duke zënëngoj këtë gjë. Sigurisht nuk shkonë, por duke me nduar që të integrosht në Evropë, do i pranosh edhe ca ligje. Por unë më mira do të ishte, më mirë lere në heshtje, se ta saksonosh me ligjë. Letë kjo të bëj celebrimi qyshetek, të bashketojnë, të bëjnë të duon lere në heshtje këtë gjë. Vetëm mos e dënos si që dënos regjimi i kaluar, që të raste brënda po që se. Testat brënda të njëtës gjeni, i pranoni? Jo, së pranoni asë një lojë martesë, më kam një plak atje edhe me atë. Jo, më nuk më thëmë të martohë shti, martesat burë me burë, grua me grua. Jo, jo, asë njerë. Se? Jo, fare, nuk mere me ato puna. Shmere me ato puna. Atë brenda të njëtës gjeni? Shumë keqë. Si atë kundër? Kundër. Se? Qëfarë si atë? Ska, është burri, burre, grua, ja grua. Ja këto kemi. Balkanas, akoma Balkanas, s'keqë. Maso do jetë edhe ndryshe si bota, po ne akoma esim me atë mentalitetin. Duhen thyër mentalitetet. Po gjithë e se si jelë shkatrim familje? Shkatrim familje, pa tjetër t'keqë. Pa tjetër, është, nuk ka kuptim ndryshe. Ju nuk e pranoni për momentin? Jo, a fare. Shko fare, që a kuptim ka këtë momentin. Qytetarët i vlerësojnë këto sjellje devijime, që nuk përputhen as pak me moralin shqiptar, por edhe me familjen tonë, ashtu si kundër edhe me fen. Ka edhe nga ta qytetarë të cilët kundërshtin e tyre për këtë fenomen e shprehin kështu. Artesat brënda të njëtës... Ti, kore që allë fosë shumë. Nuk dua. Sa të brenda të një të zgjini? Po, i dua. Një kua të dua. Të kujti për mua betëm, për martesët. Sa të brenda të një të zgjini? Jemi legit.